Rudina Hajdari nxjerr zbuluar Sali Berishën. Ish-deputetja demokrate Rudina Hajdari ka komentuar luftën e brendshme që po zhvillohet në Partinë Demokratike. Sipas ish-deputetes, Sali Berisha reagoi vetëm pasi u thënua interesi personal. Sido që të shkojë lufta në Partinë Demokratike, Hajdari la të kuptohet se nuk beson se ish-kryeministri mund të fitojë sërish besimin e qytetarëve. Sali Berisha duhet i kishte ngritur shumë më parë këtë çështje. Ai po reagon tani, vetëm pasi u thënua interesi personal. Berisha ka bërë të njëjtat gabime që ka bërë Basha. Nuk mendoj se Berisha mund të fitoj për te strukturave të Partisë Demokratike. Në fund të fundit ne presim ndërimin e pushtetit, por kjo nuk po ndodh. Duhet një ndryshim më thelbësor brenda opozitës, që të mos lidhet me individët, por me vlerat demokratike të Partisë Demokratike, thajë për mediat.